Ishte 5 marsi i vitit 1998, kur forcat serbe filluan sulmet me armë të llojeve të ndryshme në familjen Jashari. Pas një lufte që kishte zgjatur 3 ditë, kishin rënë 59 antarë të familjes Jashari, përfshirë edhe komandantin legjendar të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Adem Jashari. Prandaj, sakrifica e tij heroike u bë simboli pavarësisë së Kosovës. Kështu, pasi Kosova shpalli pavarësinë e saj më 17 shkurt të vitit 2008, shumë qytetarë veshën bluza me fotografinë e tij me mbishkrimin "Bac u kry", si realizim i qëllimit sublim të të gjithë jetës dhe veprimtarisë së Adem Jasharit. Gjevat Imeri, Ciceron në kompleksin memorial Adem Jashari, thot se muaj i mars për një shqiptarët është një muaj i sakrificës për liri. Familia Jashari është aja cila me gjakun që derdi mbulli lirinë e Kosovës. Edhe falë se i sakrificë, sot Kosova ka këtë pavarësi, ka këtë liri dhe ka gjithë këtë të mira që ka dhe gëzën popli Kosovës. Si pas ti, ky vend të jep një ndjesi si asnjë tjetër. Vetëm gjatë vitit që lan pas, ky kompleks është vizituar nga rreth 500.000 vizitor. Me të vërtetë është një vend i cili na ka dhënë shumë, është një vend me përgjithësi. Unë me një qeshor boj 23 vite këtu, edhe ndoshta çdo ditë e imja në punë, po edhe stafit tonë, është sukur në një ditë e re, sepse kitë bëjsh dohet me njerë që vinë nga antë ndryshme të ruajë shqiptare. Mund të thëmë lirisht me njerë që vinë nga gjithë botës, sepse është një vend i cili bashkon njerëzit, edhe është një ndjesi që ndoshta vendet tjera nuk të japin. Une vje kjes që thamë këso formë, e kum pas mundësin dohet me kalu me pozicion edhe dikun tjetër. Nuk kam kalu, arsyeja ka qenë se e kam ditë që ndoshta paga do të jetë më e lartë, ndoshta pozicioni do të jetë më i lartë, po ky vend t'jep një ndjesi që nuk t'a jep asnjë pozicion tjetër. Edhe thonë drejtën, është një sakrificë, sepse ne llogaritëm dikon rreth 15 milion vizitorë kanë vizitu, edhe vetëm këtë verë që ne kemi lënë pas llogaritë dikon rreth 10 milionë vizitorë kanë vizituar. E është një vend i cili t'jep shumë, edhe thonë drejtën, është një vend shumë e përgjithshëm. Në hyrje të kompleksit, ndodhet muzeu në të cilin ruhen disa nga eksponatet të familjes Jashari, si ato nga anvisria e deri tek pjesa e armëve që i përkisnin kësaj familje. Aja që a bjen sy është paneli me fotografi i cili e ka dëshmin e gjallë të saj periude 5-7 mars, duke llogaritur në opinion botëror, sepse regjimi serb gjoja këtu ka ndjekur terrorist, edhe kur i kthesh këtij realiteti me 59 të vrar, ku prej tyre 55 janë jashari, 21 nga kjo pjesë janë fëmijë, mosha 6, 7, 19, 13, pasanej 23 janë nga gjinia femërore, edhe kjo t'jep me kuptu sepse këtu ka qenë një luftë që është luftu për të vetmen qëllim lirinë e këtij vendi. Duke pasur parasysh se pjesa më e madhe tyre janë gra dhe fëmijë, edhe pse është ditë se do të ketë një luftë në formën çfarë ka ndodhur këtu, kjo ta ka jap me kuptu ngjarja që ndodh 50 më përpara në Qirez dhe në Likushan, edhe pse kanë pas kërkesa nga njerëz, qoftë edhe nga jeta politike që tërhiqen, këta të gjithë bashkuan, gra, vajza, djem, kanë qenë kushtar të Adem Jasharit. Edhe të gjithë të bashkuan, para të arsye është edhe pjesa e Varrezave që nuk ka, do thotë, ndarje tek Varrezat, sepse i gjithë spekti këtu, qoftë gra edhe fëmi, kanë qenë për një liri që fare kemi edhe gëzojmë sot. Si pas Imerit, edhe tani ka raste kur vizitorët emocionohen shumë. Oshtë e vërtet, jo vetëm onë, po edhe kjo stavë do të i këti dhani, oshtë aja pjesa ku ne kemi detyrë do të shpalosim do të që ka bonë kjo njeri, kjo familje edhe këta njerës, sepse jo vetëm në shqiptare, po edhe gjithë opinioni botëror do të është interesum momentin që shkejnë në Kosovë, do të ta vizitën dhe ta prejkë ma ofër do të këtë vend. Ata kanë dëgju rëfimet të ndryshme do të për familjen, për Adem Jasharin, po të marrësh informacione do të nga vendi, është një ndjenjë diçka tjetër.
E them këtë duke pasur parasysh se ne kemi kalu shumë vizitorë dhe shumë vizita, edhe ka pas raste caktume nga emocione do të nga aja që i ka prej ky vend, ndoshta ne urdhosh që të thirrëm edhe ambulancën do të transferon do të në për qendër shëndetësore do të japë ndihmë mjekësore, sepse është vet vend do të jep emocion, kurse tek kjo pjesa ajo është i gjallë, është vet vepra atyre, është vet sakrifica atyre do të ata i bën gjallë, edhe ata edhe pse kanë ra do të është emri i tyre, rezistenca e tyre, sakrifica e tyre që do të përcillet brez pas brezi të çdo shqiptare. Vizitat nga delegacionet e huaja janë të shpeshta. Ambasadori francez, pasi kishte dëgjuar të gjithë rrëfimin e ngjarjes, edhe pse kishte bërë homazhe tek varrezat, ai bëri përsëri. Po çam ka bë për shtypje do të në këtë verë, ka qenë ambasadori francez do të në vizitë këtu. Ai ka ardhur do thot tek Vorreza do të për homozhe, pas ngjarjes prap ka shku tek pjesa Vorreza. Nuk um ka ardhur rast pas pjesës 2 do të pas e ka vizituar, do thot çka ka shty do thot që ta viziton, po um ka ardhur në farformën sy sepse ka qenë delegacion i vetëm që edhe para se më ardh, do thot tek pjesa e objekteve tek kullat, edhe pas e ka kryer vizitën do thot ka shku tek pjesa Vorreza. E sot gjendja e kullave vazhdon të mbetet në gjendje shumë të rënd. Dhe në prag të shembjes. Të dashur shikues, si erdhi fundi i emisionit tonë për sonte, ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Deri në takimin tonë të radhës, unë juftoj që të vazhdojnë të jeni në shoqëri me programet në VM të RTK. Se bashmiru pafshim. Natën e mirë.